Përshëndetje, jemi së bashku, ky është fleshi informativ i orës 10 këtu në Report Televizion, më njëherë do ju njohë me titujt kryesor. SPAK mbylletimet për të penduarin e drejtësisë Nureddin Dumani. Pas dëshmisë së tij u goditën disa grupe kriminale dhe u lëshuan 32 urdhër arreste. Të pandehur janë 20 persona. Gardisti Martin Nikolli del sot para gjykatës për masën e sigurisë. Një ditë më parë gjykata e Durrësit lëshoi urdhër të menjëhershëm mbrojtje për Pjetër Kaçin dhe ndjemtë e tij pas konfliktit. Sipas gjykatës, tensionet janë ende të pranishme. Gjykata e posaçme sekuestroi kompaninë koncesionare të inceneratorit të Tiranës. Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri përfituan 4 milion euro me fatura tatimore false. Velia i thotë se vendimi nuk ndikon në menaxhimin e mbetjeve dhe se hetimi është i mirë pritur. Punojnësit e administratës publike do të përfitojnë kredi për shtëpi me zero interes. Për vitin 2023 janë hapur 300 kuota. Përfituesit e kredive janë tre kategori. Punojnësit e sistemit shëndetësor, të policisë së shtetit dhe ushtarakëve të forcave të armatosura. Pas denoncimeve nga mediat dhe sensibilizimit masiv në rrjetet sociale, qeveria miratoi fondin 2 milion lek për kurimin e aktorit Genc Fuga. Ai u operua më 29 korrik në Spitalin Amerikan, ndërhyrje që nuk kryhet në QSUT. Ish presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump akuzohet për përpjekje për të përmbysur rezultatin e zgjedhjeve presidenciale të vitit 2020 që rezultuan në protestën e dhunshme të përkrasjeve të tij ndaj Kapitolit. Trump i quajnë qesharake akuzat, nesër duhet paraqitet në gjykatë. Kampionët e Shqipërisë Partizani kanë fituar 4-1 kundër modestëve nga andorat Atletikës Kladës në Air Albania për ndeshjen e kthimit të turit të dytë të Konferenca Ligë dhe marrin kështu një bilet për në raundin e tretë aty ku do të gjejnë kampionët e Letonisë, Valmiera.